Horoskopi ditor, e diel, 10 mars 2019. Dashi. Nëse i qëndroni besnike partnerit dhe përkujdeseni për të gjatë gjithkohës, marrëdhënia mes jush nuk ka për të pasur asnjë lloj problemi. Disa beqar do të realizojnë takime të rëndësishme, të cilat mund të shëndrohen në histori dashurie të jashtëzakonshme. Në planin financiar duhet të vazhdoni të tregoheni të matur, sido që të jetë situata. Duhen marrë masa edhe për të ardhmen. Demi. Për pjesën më të madhe të çifteve, jeta në çift do të vazhdojë të jetë harmonike sot. Do të merreni vesh për çdo gjë me partnerin dhe nuk do të debatoni as pak. Beqarët nga ana tjetër do të jenë profesionistë të joshjes dhe do të arrijnë të bëjnë për vete cilindo që do të pëlqejnë. Për financat do të përkujdeseni gjithkohës, ndërkohë që do të merrni dhe një shumë të madhe parash që do përmirësoj jashtëzakonisht gjendjen tuaj financiare. Binjakët. Do të ecni në bazë të rregullave sot ju të dashuruarit dhe marrëdhënia në çift ka për të qenë e kënaqshme. Secili do të respektojë mjedisin e vet dhe nuk do të krijohen konflikte. Beqarët më mirë të qëndrojnë ashtu si janë sepse personat që do joshin nuk do të jenë as pak të përshtatshëm. Në planin financiar do të keni surpriza. Të afërmit do t'ju bëjnë një dhuratë në të ardhura. Gaforia. Jeta juaj në çift ndikohet pozitivisht nga yjet. Secili nga partnerët do të bëjë të pamundurën të mbajë zgjuar zjarrin e pasionit. Beqarët do të kenë një ditë plot ngjyra. Do ja kalojnë mirë, edhe pse nuk do të arrinë të gjejnë princin e tyre të kaltër. Në planin financiar do të jeni të kujdesshëm dhe do të arrini të mbani situatën gjatë gjithkohës nën kontroll. Mund t'i bëni pak qefin vetes dhe të afërmëve tuaj. Luani. Pas një periudhe disi të vështirë dhe pas përpjekjeve të shumta, jeta juaj në çift sot do të jetë e kënaqshme. Gjithmundi do të shpërblehet. Beqarët nuk duhet të dalin me këdo që do të josh, pasi mund të lëndohen. Jo të gjithë janë ashtu si duken në pamjen e parë. Në planin financiar, sido që të jetë situata, duhet të tregoheni të kujdesshëm me çdo shpenzim. Virgjëresha. Ditë mbushur me alegri kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Shfrytëzojeni sa të mundeni sepse jo gjithmonë në qiellin e dashurisë ka diell. Beqarët do të realizojnë një takim breslënës, por do të kenë frikë të hedhin hapa. Gjendja e financave do të lërë shumë për të dëshiruar. Mos hithni asnjë hap të nxituar sepse shumë shpejt mund të mbeteni pa para. Peshorja. Ditë jo shumë e qëndrueshme kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Nuk do të ndiheni të qetë dhe mund të preferoni në disa momente të qëndroni vetëm. Beqarët nuk do të ndihen ende gati të bëjnë ndryshime dhe do t'i refuzojnë ftesat. Në planin financiar nuk do t'ju ecin gjërat si duhet. Nëse nuk dini çfarë hapash të hithni, më mirë kërkoni ndihmë nga specialistët. Akrepi. Nëse keni shumë kohë që jeni në një lidhje dhe së fundmi rutina po ju pushtonte, sot gjithçka do të ndryshojë. Pasioni her pas here do të shpaloset nga të dyja palët. Beqarët do të shkojnë në qiell të shtat, pasi do të takojnë personin e ëndrave të tyre. Në planin financiar do të jetë çdo gjë më e lehtë. Do të dini si ti menaxhoni në çdo moment të ardhurat tuaja dhe madje do të hiqni dhe disa para më janë për nesër. Shigjetari. Marrëdhënia në çift do të jetë e mirë, por gjithsesi tregohuni të kujdesshëm me fjalët dhe veprimet. Nga ndonjëherë, gjërat mund të keqkuptohen. Beqarët vërtet janë lodhur deri më sot, por do të arrijnë të gjejnë dashurinë dhe do të fillojnë lidhjen e ëndëruar. Në planin financiar do të jeni të qartë për hapat që do të hithni dhe situata do të mbetet e kënaqshme. Britsjapi. Jeta juaj në çift do të ecë mjaft mirë gjatë kësaj dite, kështu që duhet të mendoni të bëni disa plane për të ardhmen. Po i shtyt shumë gjërat do të pendoheni rënd. Beqarët do të vazhdojnë të mendojnë për një person që e ka njohur për para disa kohësh, por nuk do të arrijnë ta bëjnë atë për vete. Për financa më të kënaqshme, dëgjoni patjetër këshillën e specialistit. Ujori. Jeta në çift do të shkojë mirë për të gjithë sot. Nëse prej kohësh keni pasur debate dhe mosmarrveshje, duhet të gjeni një mënyrë për t'i zgjidhur ato sa më parë. Për beqarët, ka mundësi që jeta sentimentale të marrë një kthesë, të cilën
nuk e kishit imagjinuar kur. Në planin financiar, vështirë se situata mund të stabilizohet, kujdes me investimet e mëdha. Peshqit. Sot do të bëni çdo gjë që keni në dorë, vetëm që të arrini atë që dëshironi në jetën tuaj në çift. Në disa momente mund të sakrifikoni gjithçka. Për beqarët, më mirë do të jetë të ndërmarrin iniciativa dhe të joshin personat që i rrethojnë. Po i lanë gjërat pas dore, ata kanë për të mbetur vetëm edhe për shumë kohë. Në planin financiar duhet i dëgjoni të gjitha këshillat e të afërmve, sepse nuk do t'ju bënin keqë.